Ditën e ditshme në vendin ton janë zhvilluar aktivitetet shumëta me rastin e ditës botërore të punësisë intelektuale, ku fokusi ka qenë i përqendruar kryesisht tek informimi, por gjithashtu edhe stimulimi i të rinjve për të qenë sa më aktiv, jo vetëm në shpikje në shkencë, por gjithashtu edhe në mbrojtjen ose patentimin e gjetjeve të tyre. Për diskutuar më gjërësisht në lidhje me ditën botërore të punësisë intelektuale, por gjithashtu edhe mbi hapat që po ndërmerr vendi ynë, në lidhje drejt për drejt në Skype kemi drejtoresh në drejtorisë përgjithshme të punësisë intelektuale, zonjën Rovena Beqira. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë, si përmendëm edhe në fillim, ditën e ditshme në vendin tonë janë zhvilluar aktivitetet shumëta me rastin e ditës botërore të pronësisë intelektuale. Cili ishte qëllimi i tyre? Atëherë, në fakt më lejoni të bëj një sqarim, jo vetëm ditën e ditshme, ne kemi kulminuar. Po, ka pasur edhe më parë. Po, me një konferencë ndërkombëtare në lidhje me celebrimin e ditës botërore të punësisë intelektuale, por drejtoria e përgjithshme e punësisë industriale ka ndërmarrë një fushatë të gjerë sensibilizuese që ka filluar që prej muajit prill. Dita botërore e punësisë intelektuale, data 26 prill, është shpallur në fakt ditë botërore nga UAIPO, që është organizata botërore e punësisë intelektuale, që prej vitit 2000 dhe tashmë është traditë edhe në Shqipëri celebrimi çdo vit në datë 26 prill i ditës botërore të punësisë intelektuale me qëllim promovimin e të drejtave të punësisë intelektuale, por gjithashtu inkurajimin e shpikjeve dhe të çdo lloj vepre të krimtarisë mendjes njerëzore. Në fakt neve gjatë këtij muaji kemi ndërmarrë një sër aktivitetesh të cilët kanë pasur fokusin këtë vit të rit. Çdo vit organizata botërore lançon edhe një slogan në të cilën celebrohet Dita Botërore e Punësisë Intelektuale. Ky vit slogani i përkonte inovacionit për një të ardhme më të mirë, dhe pikërisht target grupi në të cilën fokusohen kanë qenë të rritë dhe studentët. Në këto kushte edhe drejtoria e përgjithshme e punësisë industriale gjatë gjithë muajit prill ka zhvilluar një sër aktivitetesh me fokus të rritë, duke filluar me leksione të hapura nëpër universitete të ndryshme në Tiranë, por jo vetëm, universitete teknike siç është Universiteti i Politeknikut të Tiranës, Universiteti Polis, në Universitetin e Juridikut të Luar Rasit, në Fakultetin e Juridikut të Tiranës, Universitetin Luiq Gurabuqi në Shkodër e kështu me radhë, me synim promovimin dhe informimin e të rinjve në lidhje me të drejtat e punësisë intelektuale dhe mbi të gjitha mënyrën se si këto do të impaktojnë të ardhmen në tyre nesër. Duke qenë se të rrit kanë qenë fokusi i ditës botërore të punësisë intelektuale, ne kemi ndërmarrë dhe një aktivitet të rëndësishëm që ka qenë një konkurs me tematik pikërisht sloganin e ditës botërore, pra një inovacioni për një të ardhmen më të mirë, në të cilën kanë marrë pjesë të rritë ndryshëm nga universitetet ndryshme në Tiranë, por jo vetëm, dhe kemi qenë me të vërtetë të befasuar edhe nga të gjithë krimtaria dhe nga të gjithë idejtë inovatore të cilët janë përcjellë në këtë konkurs. Ky konkurs është përshtetur patyshim nga Bashkia e Tiranë, duke qenë se ky vit përkon edhe me Tirana Youth Capital dhe në kuadër të aktiviteteve që Bashkia e Tiranë ka ndërmarrë pikërisht për të rritë. Ata na kanë mbështetur dhe me ndarjen e çmimeve të parë, por ajo që ka vlerë për të theksuar është pikërisht energjia që të rritë kanë, idejtë e tyre inovatore dhe sa të talentuar ata janë. Neve jemi munduar jo vetëm që t'i japim informacion, por dhe t'i mbështesim me çmime simbolike, ndoshta në konkurs, por mbi të gjitha duke i hapur dritaren për t'i regjistruar dhe për të filluar mbrojtjen e të gjithë këtyre ideve inovatore të cilët ata kanë pranë zyrës, pra pranë drejtorisë përgjithshme të pronësisë intelektuale. Për të vazhduar më tej, zhvilluar dhe workshop, ndoshta u zgjata pak shumë. Po. Jo, në fakt, përpara se flasim se takon ditës së djeshme, ju përmendët në fillim një fushatë që e keni nisur që në muajin prill. Dhe unë nuk do doja ta kalonin për ciptazi, sepse kjo fushatë mendoj që është baza nga ku duhet filluar ndërgjegjësimi për të mbrojtur idetë e tua, pra pronësia intelektuale. Ndodh shpesh që ne jemi mësuar edhe në përditshmërinë tonë, mbase kudo, edhe në ambientet e punës, edhe në shkolla, ti përcjellim idetë tona, projektet tona apo gjetjet inovatore, sikurse të jenë një komunikim i thjesht, pa që në dijeni se duhet mbrojtur apo patentuar edhe ideja jote përveç markës apo emrit, supozojmë të një gjetje inovative apo një biznesi, një startupi. Si konkretisht ka qenë kjo fushat sensibilizimi?
Në fakt, perceptimi kur bëhet fjalë për pronat, ne jemi shumë të ndjeshëm dhe kur bëhet fjalë për pasuritë e paluajtshme kryesisht, është perceptimi më real i pronës dhe shpesh herë është më vështirë të kuptohet që një pronë shumë e rëndësishme e jona është edhe pikërisht krimtaria jon, pra pronësia intelektuale, çdo gjë që mendja njerëzore krijon. Dhe ne fokusin jo vetëm gjatë muajit prill, por një fokus të veçantë kemi pasur gjithmonë tek të rinjtë, edhe duke kaluar edhe në sistemin arsimor para universitar, për t'i ndërgjegjësuar dhe për t'i bërë të kuptojnë që pronësia e tyre dhe ajo të cilën i bën ata unik si qenie njerëzore është pikërisht e gjithë mendja e tyre dhe krimtaria e mendjes së tyre njerëzore, dhe duhet të dinë se si ta përdorin dhe se si ta mbrojnë, sepse ajo nesër mund t'i kthehet në një burim të pashtershëm të ardhurash dhe t'i bëjnë ata një biznesmen të ri, pra që t'jenë të paparë dhe të krijojnë independencën e tyre ekonomike dhe në treg. Është një sfidë e madhe në fakt për shkak se ka një mungesë të informacionit në lidhje me këtë fushë dhe ajo çka neve kemi ndërmarr është një nisëm vetëm me të rritë në për universitete, por duke kaluar pak edhe më herët, pra dhe në shkollat e arsimit nëntëvjeçar dhe duke bërë një sër aktivitete, qoftë me stafin pedagogjik në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, por edhe qoftë me mundësinë për të vendosur në kurrikulat e shkollës si lëndë me zgjedhje apo si lëndë të veçantë dhe pikërisht të drejtën e autorit. Është shumë e rëndësishme që të kuptohet në radhë të parë ky mekanizëm dhe pas të fillohet të mbrohet, pra nëpërmjet regjistrimit pranë drejtorisë përgjithshme të pronësisë industriale. E qartë, ndërkohë, sa e rëndësishme është jo vetëm për një të ri, por për çdo individ që të regjistrojë dhe patentojë këtë pronësi intelektuale? Është shumë e rëndësishme pasi mbrojtja fillon pikërisht nga regjistrimi. Prandaj është shumë e rëndësishme e njëjta gjë dhe për paralelizmin e gjithmonë e krahasojmë me pronën në pasuritë e paluajtshme sepse është edhe më e thjeshtë perceptimi. Sikurse neve bëjmë pronarët në pasuri e paluajtshme duke i regjistruar ato në zyrat e hipotekës, pra në SHK, e njëjta gjë ndodhet me pasuritë e pronësisë intelektuale. Në mënyrë që neve t'i japim atyre një mbrojtje, duhet më parë që t'i regjistrojmë dhe pikërisht për këtë arsye shërben drejtoria e përgjithshme e pronësisë industriale, e cila është e vetme zyrë shtetërore që merret me regjistrimin e të gjithë objekteve të pronësisë industriale. Dhe padyshim të gjithë objektet e pronësisë industriale dhe këtu bëhet fjalë për marka tregtare, për patentat, për dizenjet apo për treguesin gjeografik, ka një shtrirje territoriale. Dhe mbrojtja fillon nga data e regjistrimit dhe për territorin në të cilin ato sigurohen. Nëpërmjet konventave të ndryshme që Shqipëria tashmë është shpalë, nëpërmjet Shqipërisë mund të bëhet edhe shtrirja e këtyre objekteve të pronësisë edhe në territore të tjera jashtë shtetit shqiptar, vetëm nëpërmjet aplikimit në sportelet e drejtorisë përgjithshme pronësisë industriale. Mund të kërkohet shtrirja e mbrojtjes edhe në territore të tjera jashtë Shqipërisë, me kosto dhe me tarifa të ulta, duke shërbyer pikërisht zyra si një one-stop shop, pra si një sportel i cili do të ndihmojë të gjithë përdoruesit apo pronarët e këtyre objekteve të pronësisë intelektuale për të regjistruar veprat e tyre. Prandaj është shumë e rëndësishme regjistrimi, sepse nga momenti i regjistrimit fillon pikërisht edhe mbrojtja. Shpesh herë përsa i përket biznesmenëve të ri kryesisht dhe studentëve të cilët nesër do të duhet të dalin në tregun e punës dhe të krijojnë reputacionin e tyre, është shumë e rëndësishme që të identifikohen me një markë, pra me një markë tregtare, të identifikojnë cilësinë e produktit të tyre apo shërbimit të cilën ato do të ofrojnë në treg nëpërmjet brendit të tyre, logos të tyre apo markës tregtare, në mënyrë që të krijojnë një marrëdhënie besueshmërie me konsumatorin dhe pa diskutim të kenë edhe brendin e tyre në treg dhe nga bizneset e tjera që ofrojnë të njëjtat apo produkte të ngjashme me produktin e tyre. Është shumë e rëndësishme që të mbrojnë veten e tyre në momente që pandehin që ka të tjera biznese që janë copycat, që i kopjojnë praktikisht, por që të patentuar nuk mund të ndalojnë një gjë të tillë. Pa diskutim, pa u regjistruar nuk mund të mbrojnë veten e tyre në raport me të tjerët të cilët me keq besim mund të përdorin logot të tyre apo markat e tyre për të marrë padyshim klientelën apo edhe famën e tyre. Është shumë e rëndësishme pikërisht që fushat të bëhet që në momentin kur bizneset regjistrohen në mënyrë që përpara se ata të fillojnë të gjithë fushatën e promovimit të produkteve të tyre, të kenë edhe të regjistruar një emër apo një brand i cili është unik dhe identifikon produktin apo shërbimin e tyre në treg. Megjithatë, zonja Beqiraj, si fillim është shumë e rëndësishme pra të kuptohet, sepse duket mbase se ende tregu nuk ka arritur të edukohet deri në atë pikë që të kuptojë që si logo, si patenta, si emri, si koncepti, si ideja, të gjitha janë të regjistrueshme. Pra vlen dhe mbrohen.
A është i proces i ndërlikuar mbase procesi regjistrimit apo i kushtueshëm, a mund të përballohet? Po fokusohem edhe unë te të rinjt, ashtu sikur se ka qenë edhe fokusi juaj përgjatë këtij viti. A munden të rinjt që ta përballojnë si proces? Padyshim, në fakt, përsa i përket të rive, ne kemi tarifa simbolike, përsa i përket shpikjeve, pra të gjithë aplikimeve për patenta, pra në zyrës drejtërisë përgjithshme për procesin industriale, për të gjithë target grupin e të rinjve dhe të studentve, ka një tarifë simbolike që është që kushton 1.000 lek, pra është shumë e thjeshtë për ta përsa i përket pjesës të tarifës, është një tarifë krejt simbolike. Nga ana tjetër, drejtoria ofron edhe një asistencë teknike përsa i përket pjesës së procedurës, kështu që mendoj që është lehtësisht aksesueshme dhe thjesht duhet të lobojmë më shumë në pjesën e informimit, sepse pjesa pastaj e aplikimit dhe mbrojtjes përsa i përket tarife pastaj është me kosto pothuajse të papërfillshme, sepse tarifa është simbolike. Ndërkohë, për edhe për të informuar zonja Beqiraj dëgjuesit, teleshikuesit, regjistrimi nuk bëhet vetëm lokal, por ose mbrojtja më sakt është globale. Pra regjistrimi bëhet në Shqipëri dhe mbrojtja është globale. Po, sikur se thash në fillim, për të gjithë objektet e pronësisë kanë një karakteristikë territoriale, pra mbrojtja bëhet në territorin në të cilin ato aplikojnë. Por nëpërmjet aderimit të Shqipërisë në konventa të ndryshme ndërkombëtare, si konventa e Madridit e Hagës, Shqipëria mund të mundësojë shtrirjen e mbrojtjes në shtetet në të cilën bizneset apo të gjithë pronarët e këtyre objekteve të pronësisë kanë nevojë të shtrijnë biznesin e tyre, se pa diskutim që synimi është tregu ndërkombëtar, mund të nëpërmjet zyrës drejtorisë së përgjithshme pronësisë industriale, ata mund të kërkojnë shtrirjen e markës së tyre, pa patur nevojë që të shkojnë në shtetin përkatës dhe të aplikojnë në zyrat përkatëse të zyrave homologe në shtetet e ndryshme, por vetëm duke ardhur tek ne, shërben zyra si sportel i origjinës dhe bën shtrirjen e markës në aq vende sa pronari i markës apo i patentës kërkon shtrirjen e saj. Ndërkohë, përgjatë gjithë muajit ju keni zhvilluar shumë aktivitete, ashtu sikurse edhe përmendët. Keni qenë surprizuar ose cili ka qenë synimi fillimisht dhe më pas keni qenë surprizuar në lidhje me atë që keni parë nga hapësitë e të rinjve shqiptar për të ofruar gjetje të ndryshme ose shpike? Në fakt, kam qenë me të vërtetë shumë e surprizuar dhe kryesisht emocionuar në datën 15 prill, në të cilën ne kemi zhvilluar një konkurs me të rinjt, nga të gjithë energjia të cilët ata kanë përcjell, nga të gjithë talenti i tyre, kemi parë ide të cilat janë me të vërtetë mahnitse. Unë nuk e di, neve kemi mundësuar edhe disa foto nga konkursi, por i kemi parë gjatë gjithë kohës edhe shpiket edhe aktivitetet që janë zhvilluar. Dhe është me të vërtet për të falenderuar edhe për të mbështetur të rinjt shqiptarë, të cilët janë shumë të talentuar dhe neve si qeveri, si pjesë e shtetit, na lind detyra që t'i mbështesim për t'i ofruar mundësitë më të mira për të përmbushur të ardhmen tonë dhe për t'i mbajtur pikërisht këto talente në Shqipëri. Pasi me të vërtet e meritojnë, janë shumë të talentuar dhe kanë një energji të jashtëzakonshme. Megjithatë, zonja Beqiraj, sigurisht që gjithçka fillon nga të rinjt dhe është për të vlerësuar fakti që edhe pronësia intelektuale këtë vit është fokusuar te të rinjt, sepse e thënë në një formë popullore, të paktën le të shpëtojnë ata nga gabime që brezat tanë kanë bërë, pra mos regjistrimi dhe mos njohja e të drejtave tona. Megjithatë, sigurisht, ne përmendëm në fakt të gjitha efektet pozitive që do të kishte patentimi i njohurive tona, markave dhe gjithë krijimtarisë sonë. Por ne si individ, megjithatë, vlen për të përmendur që jo vetëm për çdo të ri specifikisht apo individualisht, por regjistrimi apo njohja pronësisë intelektuale do sillte efekte pozitive edhe në treg. Cila do të ishin disa rregullime apo korrigjime që do të bënte në treg, sikur çdo biznes të ishte i ndërgjegjësuar. Unë do përmendja më të parin për shembull pasja e më shumë produkteve, shërbimeve, bizneseve që janë ndryshe nga njëri tjetri.
Ajo që ka neve gjithmonë të gjithë këto aktivitete, jo vetëm historik, por edhe me aktorët e tjerë të cilët neve gjatë gjithë vitit takojmë, kryesisht me biznesin, ajo që neve përmendim vazhdimisht është originaliteti, se cili nga biznesi duhet të zgjedhë një markë, apo logo, apo shenjë identifikuese që të jetë sa më originale, pra që ta identifikojë atë në treg dhe të largohet larg falsifikimeve apo përdorimit të markave të ngjashme me marka të huaja, pa diskutim që ka shumë zënë për të bërë. Ne tashmë në Shqipëri kemi një licitacion për fushën e pronësisë industriale i cili është mjaft i mirë, por mbetet shumë punë për të bërë përsa i përket pjesës së zbatimit, si në çdo fushë tjetër. Një rol shumë të rëndësishëm vlen për të përmendur dhe inspektorati i shtetëror i tregut, i cili ka dhe detyrën e është institucioni në të cilin të gjithë pronarët e markave pasi të jenë regjistruar në momentin që i cënohet e drejta atyre në treg, mund të kërkojnë mbrojtjen duke i drejtuar pikërisht inspektoratit. Kohët e fundit, inspektorati ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm pikërisht në mbrojtjen e të drejtave të subjekteve të cilët janë cënuar dhe fushata ndërgjegjësuese vlen pa diskutim për mbi të gjitha është shumë rëndësishme që pronarët e objekteve të pronësisë industriale të jenë vigjilent sepse çdo gjë nis nga ata, ne me të vërtetë bëjmë regjistrimin e pronës tyre në zyrë, por mbrojtjen duhet të jenë ata të cilët duhet ta dhe themi të jenë vigjilent gjatë gjithë kohës. Në momentin më të parë që i cënohet një drejtë, me njëherë të shkojnë drejt inspektoriatit për të kërkuar mbrojtje apo edhe drejt institucioneve të tjera siç është policia e shtetit apo në momentin në të cilën hyn në dogan produkte të cilat nuk kanë të drejtën e përdorimit të markave, të logove apo licencat të caktuara nga subjektet, organa duhet të bëjnë ndalimin e tyre. Ne kemi një bashkëpunim shumë të shpejt me këto institucione lisbatuese dhe një formë komunikimi në mënyrë që të bëhet sa më shkëmbimi informacionit në mënyrë sa më të shpejt dhe të sigurohet mbrojtja në treg. Le të themi që është shumë vështirë dhe problematikat ndodhen pikërisht në treg. Konsumatorët në momentin në të cilën konsumatorët ndodhen përpara dyqaneve të supermarketeve, në supermarket apo në produkte të cilat janë të ngjashme. Dhe patyshim Shqipëria ka ende shumë për të bërë, por mendoj që kemi krijuar një bashkëpunim shumë të mirë me institucionet ligjbatuese dhe pjesa e ndërgjegjësimit nga një anë dhe pjesa e zbatimit nga ana tjetër, duke u bashkuar, shpresoj që do të japin rezultate sa më të mira në të ardhmen. Zonja Beqira, edhe një pyetje të fundit. Në teren si është situata ose si e shikoni në aspektin e ankesave? Pra, ka në anën tjetër edhe një sensibilizim për ta denoncuar vjedhjen e pronësisë intelektuale? Ka filluar të ketë një sensibilizim, nuk është në nivelet e shteteve të tjera të cilët janë shumë të ndjeshëm pikërisht ndaj të drejtave të pronësisë intelektuale, megjithatë prandaj është shumë e rëndësishme dhe neve i fokusohemi shumë pjesës së ndërgjegjësimit dhe të informimit, në rast të parë që të regjistrojnë objektet e tyre të pronësisë, sepse ndodh shpesh që pasi krijojnë një emër të mirë në treg biznese, në atë moment ata shikojnë që dikush që sapo ka hyrë në treg mund të përfitojë nëpërmjet emrit të tyre dhe mund të ndodhë që ky person që ka ardhur i fundit në treg, ai mund ta ketë regjistruar markën, është regjistruar më parë. Prandaj është shumë e rëndësishme që të ndërgjegjësohen të kenë informacionin e duhur dhe në momentin në cilin ata ndërmarrin një veprimtari tregtare të fillojnë dhe të kenë identitetin e tyre të regjistruar pranë zyrës, në mënyrë që më pas të kanë krijuar një reputacion në treg të sigurojnë mbrojtjen duke i drejtuar pikërisht këtyre institucioneve që unë përmenda, qoftë SHMT-s, doganës apo edhe policisë së shtetit. Ka filluar që të rritet ndërgjegjësimi tek biznesi, por ka ende shumë punë për të bërë. Fokusi në është pikërisht tek startupet, tek bizneset e reja, në mënyrë që në momentin në të cilën këto biznese do të ngrihen, pra në momentin e parë që marrin informacionin bazik se si të krijojnë një entitet juridik pranë qendrës kombëtare QKB-s, të marrin dhe informacionin se si duhet të regjistrojnë brendin, markën e tyre dhe të identifikojnë produktet apo shërbimet e tyre në treg. Pa diskutim që është një sfidë jona edhe në vazhdim, neve jo vetëm gjatë muajit prill, nga detyrat kryesore të DPPI-s është pikërisht pjesa e ndërgjegjësimit apo advokacisë dhe informacionit, jo vetëm me të rinjt, por edhe me institucionet listatuese që përmenda, edhe me biznesin që pa diskutim është një nga partnerët tanë kryesor, dhe në vijim edhe me institucionet e gjyqësore, pra gjykatat, shkollën e magjistraturës, të cilët kanë një impakt shumë rëndësishëm ku çështja pastaj shkon dhe përplaset në dyert e gjykatave, pasi nuk arrin që të ketë një zgjidhje administrative.